është vajfëri, edhe smundje ka kudo. Misionaria është ulur këmbë kryqët në oborrin e katedrales së Shkodrës, në aktivitet solemn, në kuadër të shëtrimit të Nën Terezës. Famojtari i Shkodrës, Dom Arturiaku, tha se Nën Tereza e ka revolucionarizuar botën përmes misionit të saj në shërbim të varfërve. Këtë ditë në fakt ishëm t'i lexu edhe kam po që nër media shkruhet vetëm nga India janë rreth 1 milion personat e cilet kanë me një farë mënyrë me e pushtu sheshin e Shën Pietrit, këtu preja shtu edhe Shqipnin për dhe vendet tjera. Imaginoni se vetëm Nën Tereza ashtë aftë me banë këtë magji. Vetëm aja ashtë aftë një farë mënyre me revolucionu botën. E si e ka banë, vetëm me një gja. Me misionin e saj të shërbyt të varfëve. Urimi më i mirë që ju bajt gjithve ashtë pikrisht ky. Që të mundëna me kenë edhe na misionar të dashni së Zotit. Në këtë aktivitet kulturor, morën pjesë drejtues të kishës katolike në Shkodër, si dhe dhjetra besimtarë.